na vishim këtu me familjarisht, tisha të me dhunë, me në shku si pe domë, pëse shimë kush është ta heqë. Sot këtë kohë ka shlia. Kemë vujtë shumë. Omë ka ti madhë. Nga qendra e PES, kemi lëvizur këtu në fshatin Qyshk të PES, në qendrën e votimit, faktikisht në shkollën Skënder Qeku, ku do të zhvillojmë një intervistë me menaxherin e kësaj shkolle, zotin Ali Gashi. Zoti Gashi, ju faleminderit fillimisht për kohën. Faleminderit juve. Atëherë, sa është numri i votuesve në këtë qendër dhe si është duke shkuar i gjithë procesi i votimit? Kërësisht ja qendër votimit ka vetëm 2 vend votime, me numër për 1630 votuesve. Po, sa është pjesëmarrja aktualisht deri në këtë orë ku po flasim tani? Duket sikur po përsëritet nga zgjedhjet para një muaji që ka ndodhur, aty dikur rreth 10%. Sa pash unë që herën e fundit kur i morëm numrin e votuesve ishte 65, i bie 10% e total votuesve. Dikun pritet që pjesa e dytë e ditës, sikur zakonisht, që të filloj fluksi paksa më i madh i votuesve. A keni pasur ndonjë të lashtë deri me tani, cila është raportuar këtu në qendrën e juve? Jo, nëse qendra e votimit është hapur në kohë optimale, edhe personeli i vend votimeve si kryesues, komisioner, vëzhgues ishin në vendet e tyre dhe kështu pa fare problemi se në pasur, që çdo qendër ishte. Persona me aftësi të kufizuar, cilët kanë kërkuar asistencë, a ka pasur në shkollën juve dhe si është? Nuk kemi, edhe pse në qendrën Karagaq, atje ku i kemi marrë këto materialet sensitive, i kemi flet votimet për të tillë me aftësi të kufizuar, por nuk kemi pasur rast që kemi ndonjë votues të tillë. Faleminderit shumë. Edhe ju. Atëherë, e lusëm kameramanin Delisa Dikajt na sjell disa pamje nga kjo qendër dhe ne do të shohim nëse do na flet edhe dikush nga qytetarët cilët janë duke votuar. Faktikisht nuk ka fluks të madh të qytetarëve cilët janë duke pritur për të votuar. Kemi këtu 2 të moshuar të cilët veç se e kanë përfunduar votën. Atëherë përshëndetje, jemi drejt për drejt nga TVN. A mund të prezantoni fillimisht? Unë jam Malik Mushkolla mbi emrin. Po ju zotni? Recep Plushi. A na tregoni si shkoi procesi i votimit, a pa ndonjë të lashtë? Këtu s'kem pas të lashë kur gjo, këtë në rregull. Vesh një vrejtje madhe të na shqiptar përgjithësi. Para luftës, ku zgjedh kërkëtarin komunës në Beograd në Prishtinë, në bikë gata aty, na vishim këtu me familjarisht, tisha të me dhunë, me në shku si pe domë, pëse shimë kush është ta heqë. Sot këtë kohë ka shlia. Kemë vujtë shumë. Omë ka ti madhë. Liria po. Mbanë me zgjerë, kënë të donë vetë. Edhe që zvini eqë. Ne jemi në studiu dikush. Një popull janë, ka që lirë, ka që kesë me punu, dhe që është. Unë muj me folë pej 50 të kënejnë anë. Që i kom bukë 84 vjetë. Valoj kemi vujtë shumë. A dilni çdo herë në zgjedhje për të votuar? A dilni çdo herë në zgjedhje për të votuar? Shfrytëzoni çdo herë drejtën e ju? Gjithmonë, po, mas i më shiru, po, për para jo, s'kem pas atë liri, atër dike duhet më shku me votu familjarisht. E nuk dishim kënë për votojmë. Vesh me shku kështë gjatë që për të populli atë njerë se në gjithë miqë. E sa tyre ka shpukurie madhe së vinë. Këj bokë, kësë nuk dhe miqë. Jo, po marë bërë i dishka ti pak marë bërë i bërë. Ja, po. Si shkoj për juve procesi zgjedhor? Si shkoj? Që shkoj? Bukur. Apo ne të lashe? Pik të lashe, bukur ka shku mirë. Isholla e ta shigojnë detyren, isholla ja u që zoti matë rahmetin e pak në këqyrin pak ma mirë. Edhe isholla shohim mirë, isholla në ngotë mirë. Në gjene që shimi konë, kësa dhe për para, që shimi sot në vyrë mësë me prejkë për tokë, po pak ma në të muqu. Cili është mesazhi për të rinjtë të cilët ende nuk kanë shfrytzuar drejtën e tyre për të votuar? Allah, mesazhi për të rinjtë, Zoti ja u shtif mendën në mirë, se a i miri ka zonë vetë, a i dopti ka zonë vetë, ishien punë, ishien canë, ishien ciljet. E isholla presim mirë, isholla ju të rritë e këzoni, se unë që tu e di po shkollë, i komu i të lupë që tu, të shqyre mu knaqë, ka po shohë,
Veç Zoti ja ngot më të mirë, inshallah, jo që Zoti mendën e mirë, e ai që i mirë, ka me koni mirë dhe në fundë. Ai që i dopt, e ka pejtle me zdopsin. Këtu i ka mongi. Faleminderit shumë për juve të tërë. Çdo të mirë. Faleminderit shumë. Atër studio pra ishim kështu me dy të moshuar nga fshati Qyshk i 5, të cilët dhanë edhe mesazh për të gjithë ata të cilët nuk e kanë shfrytzuar të drejtën e tyre për të votuar. Ne do lamë me disa pamje të cilat do i sjell kamermani Delisa Dikaj këtu në shkollën e fshatit Qyshk të 5.